Shkarkohet nga detyra parakohet drejtoresha autoritetit të mbikëqyrjes financiare Enkele Dashej. Komisioni Parlamentari Ekonomis ka votuar me 9 vota pro largimin e kreut AMF-s. Seanca është zhvilluar pa praninë e opozitës, ndërsa 2 deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim pjesëmarrës kanë votuar kundër. Madje Gjovalin Kadeli e ka quajtur shkarkimin e Shejit si një vendim të njëanshëm dhe cenzituar. Nuk e kam parë shumë të bindur kërkesën për shkarkim. Unë jam një prej atyre që e kam votuar zonjën Shehu para 5 vitesh në Komisionin e Ekonomisë pra mandatin tjetër për të qenë drejtuese, për të qenë pjesë e autoritetit të mbikëqyrjes financiare. Pavarësisht ishte i propozimi i majorancës asaj kohë dhe ne ishim në opozitë, por kjo nuk e cenon në aspak qëndrimin tim dhe qëndrimin e kolegëve të mi lidhur me këtë veprim të nxituar. Vota kundër sipas deputetit të LSI-s nuk tregon për përplasje mes majorancës, por ai deklaron se lëvizje të tilla të drejtuesve të institucioneve të rëndësishme duhet të konsultohen mirë me spalve. Kjo nuk është aspak përplasje mes LSI-s dhe PS-s. Lëvizjet e tilla dhe të kësaj natyre duhet të raportohen më parë në mes përfaqësuesit të grupeve parlamentare dhe deputetëve në përkomisione, mos të bëhen në mënyrë të njëanshme, sepse në Shqipëri ka institucione por ka të rëndësishme të cilët kanë fatin e ekonomisë së vendit në duar dhe e keq përdorin në mënyrë të shtisht korruptive. Kërkesa për shkarkimin e parakoshëm të Enkele Dashejit erdhi nga antarët e bordit të AMF-s, të cilët e akuzonin për sjellje jo etike dhe jo profesionale me vardësit. Ndërsa vetë Sheje ka cilësuar kërkesën si të dirigjuar politikisht, vendimi për shkarkimin e drejtoreshës ekzekutive të AMF-s do të kaloj për miratim në seancën parlamentare të enjtën e ardhshme.